She are honest munsot nga MoneyGram. Ciao Berto. Franke. Spar. Perutnina Ptuj. Acadia. Sarai Sweets. Nota Brillant. Oberal. Adria Stadt. Coin Casa. American Color. Agrocop. The Eco Clean. Gjithë që ende nuk e keni përqyë faqen dhe subscribe në YouTube të pika pika. Folja shumë me ditën e parë, okej, s'ka lidhje. Edhe, pa më burku, them që të nisi. Kush dëshiron me e bëhen dhe më kremoze përveç vezës mundet me ja huqa. Njerë duhet me përzi vezën e vanilën, më ndej maskarponën bashkë, po s'ka lidhje. Po testojnë. ja huqa. S'ka lidhje shikues se në epizod kështu shikues nuk jemi të pagabushëm. Mirëmbrëma, shikues, ka dhe që për andisni në këto momente, unë e sonë të kom shumë emocione. Shia, anës kishtë në plan që të niste në vitin 2020, u karantinum, vazhdova projekt tjetër, edhe njerëz e gjithmonë, qau bubre me shien anës. Jemi me shien e anës në shpinë e anës. Jo, rastisht e përmenda këtë shpia anës, ma vonë ta kemi një personaj e cila më ka uru gjithat mirat e kë shpia anës, po të është ati qka si shpia anës, si shia anës, jemi me një vend. Nga sonë të shikues, gjithdo të djelë, në orën 20, në televizionin 7, do t'jemi së bashku me shien e anës plot 50 minuta. Se do ashta me lonë ma finin këto, që më pështoj shpari, minut fundi, do ashta me porositë, më bëllësin të arqyrës më ka kujtu, po ku me mu kujtu. Ty anis prej laminatit, te pijut, këti ka uqit, jastëkut, shtirë qenë ka me bo shpi. Kështu që, nga sonte, do të kënaqemi në shtëpin time. Jo vetëm shtëpia ime, por shtëpia juaj. Dhe jo rasisht, unë sonte e kom fry qirion. Ishte një ide spontane, brëm e kisha ditë lindjen, sot e fitova dhroat shien e anës. Por, shia anës nuk do tjetë vetëm dhuratë për mua, sepse kjo është dhuratë për ju shikues. Gjdo të djelë, si që thash, do të takojemi këtu tek kuzhina, tek shtëpia, tek shia anës, ku të pregatisim recetat e leta dhe të shpejta, se të gjithmonë ankohemi me atë arsyen se s'kemi kohë me gatu. Realisht, kemi kohë për gjithçka. Unë për shambull, ditën time nuk e nisi pa u marrë me punët e mia. Cilat janë punët e mia? Ushtrimet fizike, fitnessi, se më thonjë disa, sa shumë hanë ti e nuk trashësh. Do të me i nejtë gati, gjithë shkafi do të me i nejtë gati. Për ndryshë, po du me ja uru muajnë e shajtë të Ramazanit të gjithë besimtarëve musliman, ka dhëtë që jeni diaspora, Kosova, Shqipria, Macedonia e Mali, Izi. Ma verë me e që këni hongër shumë shërbet, a? Sonë të të pregatisim një ëmbëlsir e cila nuk ka sheqerë. Një ëmbëlsin e letë, e thjeshtë, të ikim të atlijave, dhe të shkojmë me një ëmbëlsin italiane, tiramisu. Pse zgjodha tiramisun? Tiramisun e zgjodha sepse në Prishtinë janë të pakta vendet ku pregaditet, edhe nuk është fort e mirë. Sonte kemi një shërbet në emision, një, po dy. Një e kemi nga diaspora dhe ajo është në diasporë, dhe tjetërën e kemi që jeton në Kosovë. E kemi njësë dhe ma sloganin pranvera njësë me shien e anës, pranvera njësë me shien e anës, nga marsin, erdi prilu a frumaj, por shikuet, nuk ndodhë gjithë shka që shto, mbi dy muaj është punuar këto
Qa Berto me super, super, super kuzhinën simpatike. Ta manë pramera, se me qenë Itali, po më duket me këto limona, plus që i kemi kombinu. Është punu shumë, mbi 2 muaj, thash, në qëtë ditë me mjeshtër të ndryshëm, ku pak më vonë, edhe do t'i përshëndesim të gjitha ta që e kanë mundësu me u bo realitet shia e anës. Kjo nuk do të bëjë vetëm me mua, por do t'jetë një super pranverë. Pranverë pozitive, si kur djeli, a? Se kur ikë djeli, edhe mu mikë disponime. Sonte kemi një musafire në studio, cila do t'vi pas pak dhe t'a provoj tiramisun time. Tiramisu shumë e lehtë, shumë e thjeshtë, jo vetëm gratë, femrat. Jo, burrat. Ja, pra, këtu kam kolegun tim, kameramanin që po më gjyron. Kur të shkon shpe, për i thom, mi a pregatit grus, apo ju që jeni shpe, bleni edhe befazoni i gratë, sepse është recetë 5 minutëshe, preferot me dajtë frigorifer gjatë gjitë matës, nëse s'keni ko 3-4 orë është mi aftushëm, edhe ju bëftë mirë. Po shkojmë blokun e partë marketingut për të këthyër pastaj me recetën dhe mos ndroni kanalin, sepse kemi befasirat ndryshme. Unë e po këthena. Anë shumë e mirë. Muja nuk veshti fustana të gotë kështë edhe ditën. Ka njerë thëmë, shëqërë që në kun e vogël. Ka venë. Ta shtroj kjo usin si këtën e herë që ushtrojshë. Si vijat. Mos haroni, na pëlqeni faqen tonë në Facebook, shija anës, subscribe në YouTube për mi po videot, kanë pas shumë video. Video të ndryshme nuk po zbuloj, sepse sonte është epizoda e parë shikues, besomni që edhe na kur ardhëm këtu s'dishim që shkemi një anis zgjirimin, këcili kuadër, ku me ndaj, qysh me fol, qka me kops, nuk kemi familiarizua ndaj, kështu që nga sonte do të familiarizohemi së bashku shikues. Këtu pranë meje kam disa përbërës pa cilët nuk bën me u pregadit tiramisuja. Ndërto kemi mascarponën, që e ku marën shpar bashk me keksat, së keksat një për ndryshe si gjishtërin. Shumë e thjesht, tash 5 minuta. Kemi një vez, kemi 2 lukë sheqer vanilës që na nevojitit për vezën, kemi përsëri 2 lukë sheqer vanilës që na nevojitit për kafën, pastaj pak shumë, sepse mascarpone është më trashë si material, edhe që mështë janë dimon ato pak me ushkrim, më bo më kremoze. Do të fillojmë me njëherë, por fillimisht thash, pëlqeni faqen tonë në Facebook, shija anës dhe subscribe në YouTube, për me gjetë recetën edhe për me pregadit në shtëpite juaja. Nuk po e zbuloj recetën, këtë recetë e gjeni në qindra linqe në YouTube, po kjo është si pas shije së anës, sepse ka kuzhinjerë që përdorin ven e edhe të plot pra, të kuqen dhe të bardhën, e do të kojmë vetëm me vezën e kuqe. Pra kemi një vez dhe i përzim bashkë me 2 lukë sheqer të vanilë. Do të më u përzim masa të i përmirë, që më u shkri pas të kjo me mascarponën. Tash, masa u përzim mirë, edhe kemi mascarponën. Ma e mira. Jo vëqë për tiramisu, për dhe për ëmbëlsira tjera, po shifet pra materiali është pak më i trash, dhe qëmë që do të na ndimoj që kjo të neutralizohet dhe të bëtë super, super, super kremoza. Na nevojitët pak qëmë. Ja, pra, po shijet masa. Kemi super masë, super, super, super kremoze. Perfekt, kjo është gati. Këtu kemi kafe thjeshtë. Espresso me kafe turke me ujë që e vlani, duhet të jetë e vakt. Që duhet të jetë e vakt me qëllim që me e thith mirë biskote masën, që kjo sa më shpejt të zbute dhe tjetë gati për me u hangër. Për ndryshem, unë në kafe hudhe edhe 2 lukë të sheqer të vanilës që i përzi bashkë, sepse jep shije hala më të mirë kafes këto. Por, unë i vendosi edhe diçka tjetër. I lajërgojmë to këto. Kemi edhe
liker të kafes. Ekziston likeri me alkohol dhe pa alkohol, në ta përdorim pa alkohol, sepse jemi në muajin e shajit Ramazanit dhe ka njerë që nuk e preferojnë alkoholin. Kemi dy lloje likerit, ta mbaj kështu me gishtë, ta kemi vetëm këtë. Vetëm pak, sa të jep shije, aromë ende më të mirë tiramisus. Pra kjo është sipas dëshirës, ha? S'ka, nuk ka nevojë. Keni mundësi edhe mos me i qit fare, unë kam qef se më pëlqen. Pëlqen shija. Përzihet pra mua sa komplet. Shkojmë farë. Shija, film. Jemi gati për me dekoru tiramisun. Nuk do ta bëjnë në tepsi në formën klasike si që mi mësu gjithmonë me hangër, por një got shumë të bukur, got simpatike, ka ngjyrën si kafeja. Edhe për me i blek këto gota, kom shku shikus dere në Selanek. A shkoj njeri për gota Selanek? Po në shkoj. Edhe s'disha qëfar gota. Në internet ishisha tiramisut me gotat për Martini që janë. E këto kërë e pashtë është kjo qenë ka tipike për tiramisu. Pra, mysafirësime e cila është ëmbël si shërbeti. A ka ma ëmbël se shërbeti? S'ka ma ëmbël se shërbeti. E në gjëllusha pra vetëm pas pak ta provoj këtë tiramisu. Minëzis po pres me e pas të në kuzhin, e pasaj do t'jemi dhe në ambijente ndryshme. Do t'jetë një epizod, një intervist, as vetë se di qysh. Qysh do t'ju mësu, ha? Epizod a parë, si dit a parë e punës për mu pëm duket. Qka na duhet? Na duhet me e thyk të keksa. Pra, në kur të mëjmë gota, qështë nuk e zanë. Pra, duhet të thejmë, pa, kërë të vorë, kështë. E tash, po mësona adho në këto pinceta, tash, e kom shti vetën e përgji, tash. Ja, e në gjyëm kështë dy herë. Okej, qështë. Ja dhe përsërisim prap masën me mascarpone. S'na vynë dekor këtu, dekorin fund. Me rëndësi është shia. Unë gjithmonë them, që jam fort e dekoreve, sa jam të shia. Ka pjata që duken te për të bukra, më kërë provan, në shprosh. Për fat keq. A e bukur? E bukur. Na u hekën këto punë të shpisas në emision. Ok, po e pastrojmë. Për me e bogate tryezën, do të aftofim tiramisun, edhe pse nuk kam shumë kome e aftof sepse jemi në emision, preferohet minimumi 4 orë. Ma e mira është gjithë natës, edhe e hani ma dhe i nesër. Kështu që 15 minuta, ma shumë s'kom kosë, sa s'm karë musafirja shikus, po me rëndësi, ju me e pregadit, mos haru. Mos me haru, më ma bo tag në storyën Instagram edhe pres feedback. Pres feedback, në nuk jem shaf kuzhine, jem madhru se ushqimit edhe pikrisht jeni ju ndjekësit e mi të cilet në Instagram në vite 2018-2019 ishit ata që recitat klasike që i postoj shahë në storyë i gatuanit dhe më shkryshit mesaje që hej, dush me bo një emision gatimit, dush me shkru një liber dhe ja ku jemi. Ëndra e juaj dhe imja u bëhe realitet. Shijanës me neve, erdhë musafi. Hajde, arsë vira. Mirë mrama. Hello. Niva, që ke hinë shpitre, e të edhe që një marak për punë shpitre, do me të një bubi këqyrë. Kuku, unë gjithëm. Qaj bjen ke? Ke bjen, hajde me dhe nërmë për qapo. Kuku që ke pëtë se në ajerda. Mirëse u gjeta, përimderit. Shumë. A, në me thonë, po këto bo punë, ja 3 muaj, unë e komenu që është letë. Unë e zdyshoj të Teon, veç po ata që e kështë me po dhe live, se paka shumë e kumë di që është kamera. Ti për mirë, shala ka sukses. Ja ke njës me mu, pa lidhe me thonë, për shumë kamë në hajrit e kam. Sa ke? Për që ato të kam zirë, ase? Qështë kam? Qështë po ka lënë? Qa ka të re? Miron. Na paka shumë e nakon kontakt në stop. Normal.
po ta shpi tregojnë edhe shikuzve. Kur gjote me punë, hek e krejt, po, se e dha unë prej shpis direkt. Me punon, me projekte treja, që shëden pandemija I ka pas ato të vetat, ta shkove të fundit jena liru pak, po më nëmë me pas prurje treja me kong, me projekte, normali kena pas edhe neja, kena fillu në për neja familjare, në për neja për festa, kështu që shumë mirë jemi të qëshje. A I mirë? A I gjodhë? Te për jom gjodhë, bide sët, filloha me full edhe ma herët shikusa, sët ka njës dita, me mjeshtrin e klimës, me kompaninë e pastrimet që I përshëndes EcoCleanin, tri herë dhe I qëtarë dhe sa e këna njësë emisionet, dhe që përsha të që mojona e fshetëm, po u tërshë mu mund të këto hekrat, të nalë, mu vrunë dritat. Me rëndësia ka vlejtë, se ti përbukër. Ja ka vlejtë, o po punë shumë e madhe, se njerë menu me shku me ato dritat tripod, kom, Ma ndekon me thirë Labi, AMC-a, kështë që e përshëndes Labin shumë edhe ekipën që kanë arë me I mund të dritat, se nuk di shikusa po duke me bukura për në del grimin e ve mirë. Ishala, po dali mirë. Dje, kom shkru një pytje, jo. Publikot, qëfa do t'a pysnit Angelusha Sarion? Për 24 orë kanë arë në bëj 100 pytje. Shumë rekindjeks, shumë dojnë. Falim derit, shumë I përshëndes krejta ta. Unë sa ka mundësi her pasire I përgjigjna. Pytjeve të ndryshme, ka njerë dhe të qëditshme, sa ka mundësi I përgjigjna, po është e pa mundën në shta krejtve. E the qëditshme, cilë është pytja ma e qëditshme që t'u ka bërë në Instagram? Valojnë, unë s'pëm kujtohë që t'ashtë konkretisht, jo që se kisha kalzu, po nuk e di... Na një që edhe komentonë në shoqënia, dhe ku që që shkru, qëfar pytje bune? Na një, s'po nuk e kisha cik, po... që ka mëj me vrej që kanë kureshtje ma shumë për senet e përdetshme, nështë asë se kur qesim në ikonë. Cilë ashtë e për shambu? Po, nëse kom qitë diqka për mëngjes, se une edhe une du gatimin një sate, po e du dhe ridikon edhe her pas here. Sepse ju sane? Her pas here qes, ose na I her veqe qes nështë a që shion vesh ditën, edhe ma shumë ju interesa nështë a ku e kom bleqat tesh, ose ku e kom bleqat produkt që e kom arru një gatim caktum, se sa nështë a kur qesim kong. Po e kuptoj se gjithmonë është kureshtja publikut, nështëta për ftyrat publike, se qysh është për ditëshmëria, se projektet I shohin, I ndjekin, po ju interesan ma shumë që ako mëra pa kamirave. E përmanë gatimin, ke bon gatime ku paskuaj, cilë është gatime më I fështirë që e ki pregadit? Edhe ki thonë, ue, bona, dita me mbo. I fështirë, me t'kallzu drejtë kove të fundit, kur gjësë po mdo këtë shumë e fështirë. Hajde për hajde. Se nështëta kur hin paka shumë në rjedha, edhe I den 2-3 teknika kryesore, të tjera ta një shkojnë vaj. Cila është ma e fështira, kur e ki bo edhe je befasu me vetë vetën? Ose je befasu familjarë, ta thejnë? Gatimet e fështira nuk është që ku mbo nëherë krejt vetë. Cilë edhe ke njësë dhe ka një mu, kushtë ka një mu, kua lidhje, hitë kua lidhje. Cilë është aja pështira që e ke njësë vetë, po se ke vazhdu vetë? Jo, I bojmë, une gjithë dhe ditë I asistoj mamit në kuzhinë, që ka do që mami bënë, edhe këto gatimet nështëta tradicionale që neve në dokën ka njerë shumë të leta, nuk është që edhe bashkë-bashkë të leta që ashtu. Qashtë, për shambo? Po për shambull Elbasan të ava mu ekstrema kona, edhe jo mundu me mamin me mësu, me bo, Krej tjera tani pasole, loknat mikona shumë, këto fargjellat I ha shumë, kështo që se cilja e ka atë marifetin e vetë, atë fshetsin e vetë, edhe unë menoj që du të me konë shumë disponim për me dollë gatimi mirë se ka njerë zdelë. Njëtën se në bëmë, po zdelë njëtë. Pajtona, me ty ku njerë e lurën edhe disponime. Shumë e vërtit. Qysh janë njës, diqysh. Qysh janë njës, tani thu, o, ku, o, hajtë më resë, ne, hajtë, që të sëmë që kërkosh. Tani më në është me ndrejsh, bide bukur, më të bashkë, vëlla, që ma herë dhe më kap një sikriti se tiramisu, asë nësë kom bu, një herë kom bu vitin e kalium shpët, që tash një dy herë e bona tiramisu, për me eshit në njerës, me tasat kafës, kështë të kartonit, te I këvesh, ku isha në për puna, ku janë, ku je që është drëp, vesh me provu, vesh me muar atë feedbackon, apo di me bo tiramisu, po krej I thanë, wow, unë s'po dyshoj. I një gjaka me thë, prime e kja? Ju, normal që s'po dyshoj. E pëse po s'po dyshoj? Po, s'po dyshoj se krejt mu e kena vrejt, dheri tash sa me pasion edhe nësa me dash një bën senet, kështu që nuk po dyshoj që është shia edhe pamja shumë I mirë. Thank you, unë e tentova, son të tash... Unë e ku bërë janë një mbërësirë që e ki qitja të kujtohët edhe ta pa tabu me foto. Ka marru cila unë. Me limon, dhe që ka u konë, ndokët, si keksi, ajo me banone, valla. A me banone, valla. Nese, limon e banone, a njëj. Krej. Limon, a kena sa dushën, nështë atë të po.
ashtu. Na fani, shqyqyrsin online. Jo, mëse, shqyqyrsin në konë live. Në të mirë, në pas ka marë, më malë e mi full kamera. Zakonisht bisedat e mija me anën të tila. Po, po. Dalja ime fundit janar, e, janar, shkurt, mars, prill, erdh, maj, gati. Fëllqa me shoqnik, të isha kom haru. Kom haru që shku me full bërë kamerës, pës kisha haru. S'po haroj kjo. Ja, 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 së është bashkë e letë. Tiramisuja po më interesuan. A gatuat në shtëpinë e juaj tiramisuja? Po sa ka tentu dikush në erë me bo? Po jo, e sinqirë. Jo. Jo. Kur njetë. Okej, okay, po më pëlqen. A di se po më pëlqen? Sa shkjo garant ka me të pëlqy? Edhe ki me bozi bananën, e ki bo ato me bananën. Po to. Okej. Na ka, pjeqe është mjo. A di që këmë bozi lindë nje? Urime. Ti më qërë se di. Okej. Kështë të thonë shukues marketing, po qëpar marketing që nuk jemi live. Që pësu, të nërë për këmë qenë emision më njërë, që shto skuqa. Flaka. Pse, pëse flaka. Asti se kënë si ka i ke emision e më njërë, të ka shi qënë. Edhe të shkruj ke mesaj. Pse vë maltreton vetën, li për marketingu, dhe shë hajtë se emision e më njërë, të lezat adirë me busqirë. Unë po mendoj që i ardhë koha me provu tiramisun. Po. Kjo ishtë dasht, unë thash ma herët, minimumi 4 orë, okay. Maksimumi do të menaj gjatë gjithë natës, dhe rinesër, sepse qaj e lakështia, biskota qaj e merë nga kafja, ma dhe mascarpone kur ftofët, është aman si një akullore, ma e mica akulloreja. Me rancio shia. Tash, kur të... Une nuk e di, a jam veç one, po një shioj mbëlsirat edhe pa uftof. Yes, bile ka njerë më shumë se të uftof ta. Okej. Okay. Tash, po du me ta dekoru që të buku. Edhe, para se me hangri, po du me ta bo një storje, një gjerem kështu. Ha? Ajde. Pak. Se, të po hjeti. Mos më ke qitë najsa, na jetë e bërë. Ja, qëfarte. Këto, këtë tiramisu e kom pregatit me dashnin matë madhe. Se, o, zëtë shumë e mirë. Sepse, prit njëra. Ta bujmë një story, pas taj vazhdojmë klasin. Hajde. Hajde. Një, dy, tre. Hajde. Me bismillah, po thëmë. Unë e po këthejna. Anë shumë e mirë. Për në me. Faloj. Për në me. Seriozisht. Parë zotin. A po më falë që të anë njerë ta një folje. Okay. Wow, po më pëlqen. Yes. Shumë po më vjerë mirë. Anë, unë e kam apetet, kështu që... E di, vala. Kërej cenët më anë, kështu përime e ku ka shumë e sheshme. O, se përme e mirë. Falja, ma, haje, vala, jo t'ja është. Mm. Ngzove, shumë ngzove, sepse nuk është që mirit me tiramisu. Hajde, po. Mere më një ljumë. Po, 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 hajde. Ti me një anë, me një anë. Hajde. O, zëtë sa gjusi, ha? Kjo është pra shikuj sa jo që i mungon, në 2-3 lokali në Prishtin ku bët, nuk është kështu e lanshme. Për shetën e ma shtraj, po përën e që është do të më bo. Shumë e sheshme, pljumë shindurët. Pljumë shindurët që kues. Ja, e vullu se i më gjimë. Mësë fara në me përqy pashën të në Facebook, shia anës. Në YouTube, subscribe, shia anës. A me t'i kafja? Them që të shkojme blokën e dytë marketingut dhe të rikëthejemi pas pak, dhe të shkojmë të se i kemi dy dhoma dite pa lidhje, po do të shkojmë njërë të një dhoma e ditës, që është prapa Engjit, ku do të kemi një intervist simpatike, pozitive, gjithmonë, me busqeshe dhe laramani temash, dhe e kemi pastaj një pjesë tjetër të dhomës ditës, ku do të jetë pak më intime. Mos të ndërë një kanalin, këtemi shumë shpejtë. Unë i këtu jëmë shukues nga bloku i dytë marketingot. Jemi ullë qëto, a i rahat. Rahat, po, vëlla, më shkëshë po ma qëtë një kafe, veç s'ko karanet. A pijet kafe, a pijet kafe janë atëna? Kur të pijet e ben kafe, do me thëmë. Qëra, ti e kishë shumë mirë. Po, kur ko marë sot, ti e kri punëtë në s'ko pri që pjanisive dhe emisionit sot, edhe në ke tragedia kështu për pije, pije floku që thujnë me dështu, mos me mujtë me gjiru. Le që kom haru me ble kafe, po kisha haru edhe atë tuncin me ble të kuj shikja e mora. Për tira mi su pasha zotin, mi ke i natin se shpite babi atje e kom të vjullë se të pëmbe, lej, lej.
Dhe dhe abona kolegve ka mërë mame, a është e mirë bre që kjo, a bon, po bre tha super, është mirë e kise, veç ko me tu në të vejnë një herë. Po herë e tjetër, mas kamerave, dhe pse intervista kena bo qërët, ashtë, ti e shpite ona, ti shia ona, se së më kesh. Po knaqa me shë. Kur ki kesh që shto? Valoj, në në dyqyshtë në stop kesh. Dje. Okej, për marë po e silëm shto që shto. A me dhe kjo, me nga ka du sa ka me nga zgot intervista. Nëjse, e kemi matë, e kemi testu se, unë e vetë sa s'kom flajtë që kusën këtë vend, po nëjse, në gjumën e bëjshan në shpe. Edhe e kemi marrë këto dhe me thonë këto e ko marrë në Coin Kazam, ka përshy shumë shkollat e Ilirja, dyqan që ka me marrë, knej tha, ti tha, qik tha, a shkove, thanë, se lën e këme vli, e tha, qa po vjen po marrë e. O i thash, kuzhina, s'pas ka kufi, elementet e inve, sa po menoj që i ki ble krejt, si kishe ble krejt, u vërtetova sot me tunë, se mire, shimi nesër. Dhe me thonë, 60 minuta e kjo shkom, po na 60 minuta kemi këtë emisionin, bashkë me marketing, po shkojmë kështu. Po më intereson unë kur s'kom bu vlog. Unë ka njerë e pritoj, andash si influencer t'bjen me bu... E të dojnë, po t'ja pi që tu pe pre storin mas një ore. Nuk është pe pre storin mas një ore, është du të me qenë momenti. Qysh njëhësh, a je pushushëm, apo njëhësh në disponim me bu që ato se ti vetë vetiu si influencer e din a ka me dhejtë edhe është timingu. Jo që kjo e vënoj një ofë, po përret. Nështë ta je i në zonën me punë, nështë ta kina i problem, edhe nuk mërësh me bo që ashtë të qysh duhet. So, është fështir me bo vlogin gje? Vlog është fështir me bo, so është fështir me majtë komplet rjetët sociale me në jone, se të merë ko shumë, lypë shumë për pushtim, dhe ideja është njerëz vjodo këtë shumë e letë sa ta e shumë veç produktin finale dhe nuk e din sa nështë ta të ka marrë të ko me qitë qatë foto se qatë storje. Na po folim prej për ditëshmëris, nëse ti dënë me konë aktive në shtam mrena ditës, sa ke po ka njerë je ma shumë disponim, ti dush me menu që ka po vesh, ti dush me menu ku ki me shku, dush me menu që ka ki me hongër, që gjithë shka që ka ti e qetë, me u dokë mirë edhe me u dokë në shta interesante njerës. A ti bu në are, ditë shka që ti nuk e bon, po vesh ki pasëf me shita. Realisht jo. Jo? Realisht jo. Kishe 100% vetë vetja? One, nuk është që, unë s'po thëm që nuk du me nëzirë një pamjet bukur. Okej. Po, unë e kom shku në qatë vend, nëse njëherë mu mu ka shku, edhe mas një kom kalzu që jam. Okej. E kom qitë një foto, e kom qitë një story, po jo që ma ka imponu veni me shku në veç për me qitë një story caktume. Cilë vlogo që ma shumë tjerë shkliku? Edhe tema? Sa klikime bërë? Tema familjare. Tema familjare. I kanë 1300.000 klikime të dyjat. Aty e një patë mbesat, nuk se kishë familja. Te dy atjen familjare, njona është një vizit e gjyshja që ja kena bu befasi dhe prime u kom befasi, nuk është që ka qenë veç kishe qashtë, qyshja në ka njëherë, edhe një është vlogu i parë, kur ka ardhë kushtërimi Leorta dhe njipi edhe mesa Matini dhe Matina prej Gjermanis mas tre muje, edhe tu shku në kjarin akon, veç mu ka kujtu dhe kom fillu me gjiru. Edhe tjera atjen kliku, normal, po këto dyja jën kon ma... Ma interesant. Mame, zhyrejtja është këngëtare populore. Tash, diri së skidojlë, ti skandarit e sociale, tash edhe me u njëftu, më familiarizu familia, njerëzit menojnë që edhe qikat e zhyrejtës që në populore, si zhyrejtja dikur, apo kuptën. Ti ki shumë stil, mu më pëlqeni që zhveshësh, edhe ki shmek, je shumë moderne. Njerëzit që nuk ka najtë me ty, nuk e din atë qëfar njeri, unë e sahere, Shoha dhe sa rrëri me ty, atë thamë, o zëtë sa e mirë, sa e fishtje. Një më dhëtë epizoda kemi qenë emisionin e kaljumë, dyqysh prej ditës parë, të shkrijet zemra që ku s'kërën me engjë, pasha zotin të amen, edhe me të shoha, thu hajtë s'ka lidhje se, u habeta, po din. Po për një me, edhe ma herët, pa e njës emisionin, thash, e kom një musafire, që është si shërbet, a vedin, si shëqer. Mire për qa dhe shyretën, shyret, për njëse e misën e bës në erdë. Për s'pallit, e vjen mamon. Në erdë tjetër vjen dhe qa jenë. Në erdë tjetër, a po. Edhe mandja, një që ka thash? Ma mirë që s'ka. Ma mirë. Ma mirë që s'ki arë sonë të. Shyret që i këm pak vetë një të rrisë. A ma jo ka thonë që thash? Sa ke që të shkova se o angra t'i ranë, njëse unë garan, garan. Tash Kjo ma bota e mësara? Kismet. Falim derit shumë për fjallet e Miran edhe për morë shumë knaqësi se na kena njësë ma betin kër e kena njësë projektin nuk është që kena pas ma bet ma heret edhe për mu konë shumë knaqësi edhe ato një më të tjavë kanë shku të i për shpejt
Kejt shëherat. Jena knot. Veshja, thash ma erët, ki shumë shije. Faleminderit. Ka inspirosh për dikujt. Që përshamu fustani të sonde për më pëllqenë shumë, ta shtë majrë. Falim derit. Gjyrë portokal t'i kombinu me jasë të kartë, me ka u që vrëme për him verë gjerë portokal. O e kom ditë o jo në në shrekit të sinë. Falim derit shumë. Me t'ka lëzut drejtë, ka njerë më keshët, se kom pas asë i komente, kur më kam pon për dishmëri, mu ja nuk veshti fustani atë gotë kështë edhe ditëna. Se me ndojnë që në shta që shohin televizor, ta është zhandri popullorës i ka regullat e veta, si se cili zhandër tjetër. Unë e kuptoj si zhandër edhe mundona sa ma shumë ju pështat, tu më zdojnë është edhe prej natyres tem. Por nuk e kuptoj pse i ndojnë që ka që shumë qëto sene, se ti mund është nështa më do kullë edhe me kohën edhe nëse kënon popullore, nuk besoj që është diqka që mundët me kohën shumë ndame. Profesion është që dhe para kamerës, se njërë në asë në rrugë, grunë ka poni ditë, erdhëm të kompanisë të pasrimit, dhe dy zonja, dy gra që i përshëndes, shumë te për të mire e mi knoqë, edhe kanë qërë me Ramazan, të shajrën të tërë keni marë, me pasru kone, iftarë, zonë iftarë, kom jo bojë, te për kanë të mire. Së më njoftë, kur ti full, tha i e ti ona, i në shumë. Se, njëmë pësume të po gjithë në drejtë. Po, e vërtet, normalisht ajo televizioni ka mira i dënë senët të ndryshe, po në për dytëshmëri jëm komplet stil tjetër. Patika. Patika, jëm ma shumë të veshët sportive, saj përket a frimzonat e dikosh, frimzonat e gjithkosh. Ok, super. Mënonat kushët diqka të bukur në shta thëmu, sa mire pas ka kombinu qëto, po asë njëherë nuk veshit diqka, veç pëse i ka najtë mirë dikujna, kur e di që musëm ka hije. E di formën e trupit e, me di që kam ka mu hije. Bravo, që kjo është, ka shumë që pojmë kësi gabime, a i qësën në pa defektet e trupet. Fix, ta shumë, më në përmë përqy një tesht e diko shumë, po e di që me qa tesht, unë e dokna në 70 sharake. Te diko shumë përqem, po te unë e nuk e provoj, se e di pa ka shumë që kam rën, edhe besoj që se cila femën, se cili njëri, kur e din formën e trupit, kur e din që ka i ka hije, që ka i rrinë minë trup, kur nuk mundet më do keqë. Edhe jo gjithë mund do të me përcjellë në shta modë, nëse ty nuk të ka hije. Tash mere telefonin. Hajde. Eta shikus, ma herët, thash, ka nërë mbi 100 pyetje për Ingjen. Të me thonë, gjithë shka transparente të këshia anës. Pyetje që i kam zgjedhë, që vi bëj screenshot, pyetje që i kam zgjedhë, Ingjen, hala si ka lezonë. Arsua pse i thash me telefonin se në Viber po ti dërgoj pyetjet se kur i dërgon pyetjet më herët e mendon që ka më përgjigj. Kështu që pyetjet që kam e ti nis në këto momente. Ti kemi i lexu? Po. Edhe ti kemi u përgjigjur atë pyetje. Hajde. Ka pas shumë pyetje. Shumë pyetje për vlogon. Lloj-lloj pyetje. Tash unë jam mundu më i zgjedh më të mirat sepse dihet bojnë sot rrjetet sociale, do të thonë ka një hapësirë se cilët më komentu. Normal. Shqyri më s'për analet të interneti. Së pësë mi pishë të të shë. Edhe qëta shbi. Qëta shbi. Qëta shbi në që rrugës janë. Hajde për hajrë. E para është me të shkronja më të mëzaj, nuk është titull, pra është pytje. A jemi gati? Hajde. Qëfar? Që më ardhen. Hajde. A ti ledzojone? Po, pa tjetër. Qëfar duhet të bëjnë këngëtarët e reja si pas soj? Kjo është një profesion shumë i fështirë, edhe sidomos për këngëtarët, edhe këngëtarët e ri, depërtimi është kogja iza shumë. Se lypë shumë punë, po besa du të me pasë edhe pak fatë, sinë se cilin sen, du të me të pri edhe pak fati. Unë në këtë anë e kom cekë zdiso herë edhe cekë prapë që kom pasë shumë fatë, së në depërtimin e kom pasë për mes mamit, edhe normalisht që kom arritë të njerëzit shumë aletë se mami është një ftyrë një imazhi afirmum tashmo të njerës, edhe të përtimi jam ka qenë shumë i letë, po mas ne për me mbajt, u bo shumë shtirë, si se cila punë, se në fillim të manë entuziasmi, të manë aj qefi punës, po na i herë nuk është që senë të shkojmë krej që shti ki qef, dëshprohësh, po nuk do me thonë që dush mu nalë, dëshprohësh një herë, dështë një herë, hera tretë mundet me dalë ma mirë se që ti kemi nu, kështu që është një profesion që ka një Po nëse është diqka që dikush e dënë, nuk do të me hekdorë, se lypë shumë punë, unë e ju rëj fatë krejtë këngëtarëve të ri, këngëtareve që dojnë me hinë këtë biznes, në këtë tregë,
Se për me është diçka që ta ushqen edhe shpirtin, edhe për që ata nuk do të merr hejt dorë kur. Okay. Vazhdoj. Pse s'po bën ma shumë vloga në YouTube? Këto pak ma shumë, e diskutum, për shkak të angazhimeve, po mundona shumë shpejt me sjell tjerat. Pse nuk po agjeron? Vitin e kalume kom mbajt komplet Ramazanin, po. Jena po bedem në periudën bashkë që po të punu. Me syfyr a pas syfyr? Jo me. Me, jo me. Njëherë kom agjeru pas syfyr, më kofti. Nuk më isha. Në këtë Ramazan e ku mojtë ditën e parë, po për me onë përshka këtë angazhimeve, kjo është diçka që njëri du të me bu mrena mundësive dhe mrena asoj që ka ti e përbalën edhe nuk të dëmëtën është ta në format të ndryshme. Unë e krejt ata që po agjerojnë, ju rë një agjerën të letë, se është muj reflektimit, është muj që njerës ndjehen ndryshe, kështu që Ramazan të mbarë krejtve atyne. Ramazan të mbarë krejtve? A din do një recet nga shyritja. Vëralisht krejt receta që i komësu, pëthuj se janë prej mamit, kështu që nuk peciki njët vetme, se gati krejt janë prej mamit. Parfimi preferuar, ku konim shumë e keqe me përgjigje konkrete, se zakonisht nuk kam përgjigje shumë konkrete, se varët, jo varët edhe pak pristine, se nështë ta një parfim që më pëlqen verës, dimrit, asë që i vjen njëra, ose kondrëta parfimat dimrit, si do mësë kom qef shumë tron, verës ma të letë, normal. A besën se do të zëvënsoj shyretën, që mësë të mbetimi pa një këngëtare si ajo. Kjo është shumë shtirë, me dhoni një përgjigje për këtë pytje. E kom cek edhe njerë për cek i prapë që këngëtarët në shtasi mami dhe si gjenerata e mamit, komplet si gjenerata e këngëtarëve janë të papërsëritshëm, besoj për publikun, dhe është shumë shtirë për neve si gjenerata e re me zonë venin e tyne. Po, besoj që ka me pas në stop rurje të reja të këpopulloria, se është gjëndër jone dhe besoj që ka me pas një jetë shumë gjatë. Mësë me vetë veç me gjenerata që kanë fillu për hertë parë me kultivu. A je e dashuruar? Jo. Shumë e letë, shumë e shpejtë. Kur do të vje bashkëpunimi me Leartën? O, zëtë. Sa pytja ka artë për Leartën, me Leartën. Këtë pytje ma bojë shumë shpesh edhe mu edhe Leartës. Se na e kemi, e patëm para lajmëruve që një projekt që e kemi në mendje. Puna pa të prish pandemia, edhe mas ne të e mendu e pam që nështë është mirë pak me shty, se nuk po mëj me zbulu njëherë kur gjo, për është një tem pak ma delikate, edhe sidomos që ka përna merë ma shumë ko është kombinimi i zhëndrëve. Se normalisht unë e populore në atë kongë nuk kom e knu stilit letë, për Leartë është me një zhëndrë komplet ndrysh, edhe për me kombinu për është pak fështirë, për po tentojmë sa ma shpejt që të mundemi. Edhe kur të sjell me gara nga me dual tipër, interesant. Besoj që po, besoj që po, ishala. Qarë do të thëje për fansat e tu? I ki të 30, Allah, Allah, zdi unë e kom pas intervista me misafer të ndryshon. Ama, si ti që i ki ndjek si fansat e 30, zdi. Unë e shfridzoj gjithë mund rastin kër bjen fjalla për njerës që më përkrojnë edhe për njerës që më bështesin, me i falenderu shumë. Unë e komunikoj edhe vetë, ku pas kohë, se për i me vlerësoj shumë krejt atë punë dhe krejt atë mund që e bojnë, se pak ma heret e cekëm sa të merë ku rjetët sociale dhe sa angazhim duhet, edhe shë që gjithë dit, do me thonë nuk shkën dit që ato nuk kanë me bona jetë ditem, ose nuk kanë me kun ma aktive sërë që unë jem realisht, kështu që një përshëndetje për krejt juve e njëtorseve ju dua shumë. Faleminderit. Hajde. Që kjo fytje e forë qëta? Cila është kënga që s'ke pas dëshirë me këndu, për jetë detyru, asë një ona. Po a? Jo. Okej. Jo, jo, se. Okej. Nuk kam nevoj. Gjyra preferuar? Gjyra preferuar? Varët bronzë, po di. Si bjëndin, gjyrat e mbëllë ta ma mirë më qesin. Se është një par kontrasti, po varët. Varët. Krejt ka pak. Edhe e fundet. Nëse zdo t'a kishe mami këngëtare, atë të bëjshe këngëtare. Kjo është një pytje që nuk e di që ka me thonë, se mi anis me thonë mështë e kësha pas që ta ku me di që ka s'kishim bo. Kështu që mu më kanë referu, jo më kanë referu, për më kanë pytë shumë shpesha ka qenë është ta imponim, knimi, imponim nuk ka qenë se na jena 5 fëmi,
Mami ka mujtë në shtatë dhe këta që jenë para me jemi shti me kënuna se i shkon ideja e imponimit. A, si sare. Po nuk ka qenë ashtu, ne kom dje vetë. Mami vetëm ka pytë edhe ma ka dhonat në dimesën që e ka nisi obligim oral me bo. Unë e kom zgjedh vetë, e kom zgjedh vetë shandrin, e kom zgjedh vetë profesionin, nina rahat këtu ku jam. A ma ka studiu diçka tjetër, a? Me dizajnin e interiere. Komplet diçka tjetër. Apo? E vërtet. Dizajnin e interiere, që ato e pyta majrët, a kom dit me bu. Edhe pësa halo ka pun, që gjysën e perdeve s'na ka pru, halo në ota bërgë jam, po s'kom qare pa për me. Perdet, a besën që kom shku sot për sot, kom shku mas dit, a? Nesër më në kanar dhe i kanë matë, mas nesër më në gjysa jën ke, po turbo. A kom ditë me kombinuar sa në tajo? Unë që ato të thash se kompozimi është një sen që është bazë në shta në krejt dizajnët e në krejt senet, e të te është një farë harmonie, edhe pse ka shumë gjyra, është një farë harmonie mes krejt asaj, kështë që mu, unë të thash dhe ma herët si herë, dha që më pëlqej shumë. Buj, thot. Se lën libër që të e kele dzumë faqë, se pas ka shumë. Se në të mija të këtur, realisht të jëmë 5.700 libra. Okej, në shta dhe në fund sezonës e ledzën e njonin. A mona mojë me ta dhuru ty na i libë nëse ki dërshet, okay, se s'pë di a ledzën të? Zirma, po ledzën. Okay. A ma ti se nuk më në gjohë, më thashë nëse do në sonë të buj këto. Valla, që ka mërë që më vitë. Ta shtroj, ta shtroj kjo u që si këtë në herë që u shtroj. Si bijat. Si bijat. Bijat, o bjaj në vërshë. Dhe bëjat nga një që më një qime. Qërë e një se ku ku metën, emisionin 50 minut dhe e kom, po. Po ta, me e përfundu që të pjesë intervjitës, sepse okay. Kemi edhe një të fundit. Okej. Okay. U knoqa. Edhe unë valla u knoqa shumë. Ku qysh beskom kafe? Ai ben herën tjetër. Herën tjetër? Kjo do është në gru kafe. Po së më karo në menë. Ase për fatë kështë. Kështë ki. Kështë, mire kite, a dhe shë. Po shkojmë me... Po shkojmë me blokun e fundit? Po, po shkojmë me okay. Blokun e fundit. Të tretën dhe të fundit shikues, me shijen e anës, që ndroni mos ndroni kanalin, do të ndrojmë ambient nga këtu. Do të ndrojmë natyrë të intervistës. Dhe që e një faqën tonë në Facebook shia anës, subscribe që mos i kemi video, si do t'i postojmë ato, do t'i uploadojmë YouTube, nuk e di, do të kitë format të ndryshme, edhe kemi pas pak me pytje pak më pikante. Shqipin që të e ndjekët pikante. Pikante. Pikante jo, po? A seriozë, s'pë thëm, po do t'i ikim kësaj natyre, këtemi shumë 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 shumë. U rikthyem shikues për bloku 3 të fundit marketingut, jemi këtu në minutat e fundit të emisionit. Se di sa ju ka pëlqyer deri tash, po thash si lloj pilot projekti, epizoda e parë si test ashtu, më vjen se vendi pa njohur për gjithë, për mu, jemi munu me bu më të mirën, se ka nërë dhësha gjyra si s'kom pas ka merë, që shka qenë kë vend, para 2 muje, diçka dhe që shë obo, e kemi këtu një sigurim Ramadanin, veç vekët në kemë. O, zët, që a ki bo dhe i këti me këtë vajrë. Fart po më bëllqen që bashkë qështu për një ke, si do mës ku zhina ta, fart zhije në mirë. Ta ma shia onës. Tisha kejt shia onës. Lule, që kë ka u, që edhe që të jasë të ka që. Kur ja ku mori i lirën, s'kojnë në kasë, ta mës mi mërë ta koleksionu i tri, dhe është që nëse mi mërë koleksionu i tri. E më du me thonë, gjithë shka dhe ideja ka që në shia onës, më shafiri, fustani, lugare, cita, pjata. E tjerë e tjerë. Po edhe pyetjet. Se jemi ullë këtu, kisha pas që vëre, halati këshin pas rritat e ne më të ullëta, po garant mirë është kështu në përshpi, po për shihemi mirë, po për qefin tem, për që të pyetje kisha pas që me qenë më të ullëta. Dhe që thasha, kalove mirë të shionë, së fillim ishë po më interesanë. Valla, jo pëse në ki mu. Tash me janis me t'i du, po më do këtë, a dhe në thoj njerës që veç që është që aty. Seriozisht, kur muhabeti është i mirë, kur disponimi është i mirë, edhe misioni është i mirë, kështu që nuk knaqë. A deri që ta është të këshyri qapon vetë, okay. Yeah, nuk tani është... në shtanë fëndin drejt jo. Jo, përdu më shku pak ma personalja, që qëra, jeta nuk është si këtu të randa fila. Jeta nuk është me qëto busirë që po busirëshim në qëtash. Për me, adhe, kemi periuda ku në shkon shumë mirë, mjallë, gjithë shka, edhe kemi momente ku... Normal. Vesh lëtë dalin prej syve. Normal. Kjo është jeta, dhe jeta i ka baticat, zbaticat e veta, edhe kejtë kalujnë periuda, njerës menujnë që jeta është Instagram, jeta nuk është fare Instagram. Ka momente kur të njerës kejtë s'po je heqë aktive, po më ndalë me pytë pak nështë ta nuk jo mirë, nështë ta ka ndodhë diçka. Normal. Edhe nuk jemi gjithë, ty busqesh, ka njerë kur të no,
sa po kesh, apo edhe në qysh ome diti sa kom kajt para gjysore. Normal. Periuda ma e fështire jetës tone, që nuk arron kur, që kam e të shaj, memorien të njetën, që ki qenë shumë e mërzitun, këtë kemi kësi momente, Inge, a beden? Onë fatë mirësisht, në shta fatë mirësisht me me thonë dheri që tash që nuk kom pas në shta periuda të erta të jetës. Unë jam halare në mosh edhe në shta për atë arsye se cila eksperiencë vjen me mosh, vjen me ko, që ka moj me cek në shta si shaj që kom një dhimbje është ka qenë kur ka vdek gjyshi, edhe e mojnë me në shta si periud që ka qenë pak ma e dhemshme. Ka njerë thëmë, shëqyrë që më konë e vogël, edhe në shta të rritë, jo që dënë me harru për e harran, se kosen e tjera, jeta në stot bjen eksperiencat ndryshme. Që kam bënë me nga gjyshi? Po, nga gjyshi më bënë me shumë sene. Realisht mu gjyshi dhe gjyshi jam kanë rritë, se në periudën se do mësë kuron jam kone vogël, mami ka qenë bashkë me babin, se gjithmonë kanë uftu bashkë, kanë qenë për turnej jashtë venit, edhe atër nuk kanë qenë turnej e shkurta si tash 2-3 dit, po kanë qenë me mujë të tanë, edhe mami është detyru në atë kuptimin që me leun edhe fmit, normalisht. U konë një munges që nështë asë vetë nësë kena ditë me spjegu, kështë nështë ta mu nuk këm kujtohet se gjyshe dhe gjyshe dhe këtë familjar tjerë, për nështë ta dy ma shumë, jenë mundu nështë ta që mësë me nga prishtjefin për kur gjë, ose e kanë ditë që fmija nështë ta nuk din me shprej, po e ndjen mungesën e prindit. Unë veç e mojnë men që kur thejke nana, gjyshja, se nanë i thamë, të dhe në përshëndes shumë, se garantë është të e pa këtë emision, se krejtë emisionët i për tjilë. Dëmë të që i atë gëzim edhe tash e kujtëjt që u disponajshim e u gëzajshim si puna e fmismu. Me gjyshin kena najtë shumë edhe dhe sa ka vdek, unë edhe tash vazhdoj me shku në stop të gjyshja, bile edhe shoqnia ka njerë dhe mëzaja batin, ku ku qi ka pelë po shkën të dojtë. Unë në stop shkaj të dojtë, si do mësë për hotër të nërë nëse e di që da jo gëzohet shumë kur të nëshe. Me bacin, gjyshet unë i këmë thonë bac, këm kujtime jarë zakonisht mira, edhe ka qenë një njeri shumë vizionar për atë ko. E këm të regu ma herët edhe mami ka të regu që ka qenë i vetë me cili e ka përkra për profesionin e vetë, se koha kër ka njësë mami me knu, konë tjetër ko, anë edhe nuk u konë shumë e litë për një femën, me punu, aq më pak, me dojnë është ta me knu, me dojnë para kamerave, ka pasa si ide, nuk të merë kur kështi, nuk më artohështë, se do më thonë veç ajo ide ka qenë për femna që du të me kryu familje dhe u kryu misioni. Ajo ka qenë ndërt vetme që e ka përkra mamin edhe i ka thonë nuk arën si kur gjo tjetër, ti po ke qef me knu, në ku me konë përkra si jetë maj madhë, e më s'flasim në shta për neve tjerat që jena konë gjenerat maj rje dhe veç se koha ka fillu me ndryshu. U konë njerë zakonisht pozitiv. Bacin se ke po kur nërvëz, veç ka kesh, ka knu e ka pas qiftelin, ka valin, u knashim që këshim të stanë një verës të dojtë, kru që kom kujtimet shumë të mira me bacin, shumë. Një punë e ki njës me e bo edhe ki dështu, ka limë si, na nuk e dim, se si ki publikuat në Instagram, si ki qitë. Punë madhore jo shumë, jenë disa projekte nështë ta disa kongë që i marim demot, na nështë të marim demo. Na qojnë është ta bashkëpunëtort, nga e qëta, dhe ka rase në është ta që kure nga në herën e parë do këtë e për e mirë, tu e ngu ta një si ngecë dikon, edhe në është ta kena leonë në gjysë. Po dhe që ka ma madhore në e projekt ma serios, ma kështu, që me thonë kena njësë me taman me projekt, me pille projekt, nuk e kena leonë gjysë. Jo, kësi detajet vogla që s'na ka pëllqime, fillim e kena pa që nuk është natyre jona, a kemi leonë dhe qaq. Unë e di që në asun të e kemi zgjohë ti për shumë. Tash, televizioni shtata ka më nalion më shumë se 50 minuta, se nuk e di se s'kema programon. Ale dhe për sejf të banë. Për sejf të në shta, në shta, bojnë diqka. Unë s'ta kësha bu mu asë një pytje. Unë e për të falenderona nga zemra, unë jam knaqësët edhe kom thonë, emisionin kom me hapë me femra, kom me hapë me gzim, me lullje, me busqeshje, me djelë, pra në vera njës me shien e anës.
Edhe ti sulle shumë shije, shijes onës unë të... Faleminderit. Jo, në knoqë, edhe ndjek se të tramë, të vedim, këshyre nda që kanë me shku na i kytja. Shtoj në një atash ndërko. Po, para se me uqun nga këtu, unë e kom me cilë dhurot, kemi dhurota, që shtash ma erët këtë emisioni shkoj omëll, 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 se fundi në Kosovë. Qa përta me menja, qa përta qëto? Hape ti njërët. Hajde për, pes vullojnë bashkë. Hajde bashkë. Kjo është Sarai Sweet, ty janë isë prej logës, qyre si sultoni. Isë e bugur. Abla. Abla. A, gjanëm benim. Ne varë burda. Of, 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 qyre da shumë. Kur të hanë iftuar. Gjënav i ungrë. Gjënav aloj. O, zotë sa të sheshme. E, që tash mame, shpia. Veq pak gjëna për ata që pishohin. Po, nejse, tash mas iftuarit. Kini përësit ne. Po, pa tjetër. Është Sarai Sweet shikus, pe i thome dhe Angel, është hapë në Prizren. Shumë shpe i thanë me e hapë edhe pikën më të rejë në Prishtin. Okay. Plus, edhe do të kemi mundësi me përësit edhe online. Super. Ku do që jetojmë, veç në avin, në mbëlsina që shto slodhën në me mua, mbëlsina. Ka ku slodhët për neve. Perfekt, falimderit shumë, falimderit. Tu e që shpis krejtve. A edhe masi nuk na erë dhe i sonë të me nga sile mbëlsi, po ja dërgojë mbëlsi në shpe. Ka ka qëdhërot. Po pa tjetër, ja, vjen herën tjetër se i di që është angazhume me klipin e Kongës Matri. A ka do në titulli Kongës Halo? Ja, ja, ja. Halo, halo, s'ka kur gjohë. Halo, s'ka kur gjohë. A ka qenë përkëmë ma jo? Jo, është vetë. A, është vetë? është vetë. Okej. A po qohëme? Po qohëme, jo, në falimderit shumë, falimderit shumë. Falimderit që i erë dhe sonë të. Si qdo herë tjetër, për i me kesh shumë të nësi për mu, shihemi hira të tjera. Pa tjetër, na këto je, na kur dush, hira tjetër me kafët, kom thonë. Kismet. Kismet. Hajt. E, shikues, jam këto mu të këcepi kryesori shpis. Kuzhina ime, kër e kanë montu, punëtorët, monterët nga Ciao Berto, ja ku mbu një pytje. Më dhënë, Alla Hine, a e ka porosit dikush këtë ngjyrë të kuzhinë? Ka në thonë jo, vëlla. Për afërsisht po, po jo të ngjajshëm. Që të i falenderoj krejtë që për ime kam punu shumë shpejt për me u realizu gjithë kjo, duke ani sprej, ja pra me kamera i kemi këtu poshtë, që i kemi dy ngjyra të laminatit. Në vendin të këshia janë që katër ngjyra të laminatit, kemi po disa ndryshime. Jo rasisht të ndalja këto, se kom haru me adhon e në gjithë një dhurat. Po, kur të ashe emisionin e merë vesh, kjo është një voucher nga Hemingway Fish Restaurant, bi 20 vite përvoj me ushqimet e detit, dhe e në gjithë, jashkon me mamin, jashkon me motrën, me dikon, ka me hangër një drek, një dark, dyshe dhurat nga Hemingway. E në gjithë, falë, harova, qa me bo epizode e parë shumë zene. Merën ci, dreka, dorka, për të pratë në Hemingway. Du me leviz nga këtu, po du... Kë është, mund të them, cipi tjetëri preferum i ime. Këtu e patëm edhe intervjistën para prake, para se ta përfundoni me Angelushën. Zdo mos këto libra, du me thonë, në vendet e këshia anës janë bi 5700 libra. A jënë librat e mi ju? Janë të një miku të tem, Adrianit, edhe a i këto libra i ka siel nga Londra e largët. 5700 libra. Ky vand ka qenë i mbushur krejt libra, rreth dhe rreth libra, po i kemi hek pak libra, kemi hek pak libra, si do që tjetë. S'kom qare, pa unë alë të nota briljant. Më falni që au këmja presionin, unë e di që jëmë nana e presionin. Më falni krejtve që keni punu këtu po me realizu një emision të tilë shikus për 2 muaj, mu krejt njerës më kanë thonë halal të kofë që shkimri me bo, edhe unë këthom halal nota brilliant, sot kanë ardhe kanë matë, të nesër më në mas një dite kanë ardhe, tona ta klienta i kanë, ata i kanë shty për mu, veç me e kry punën që me njës në emisionin. Por, ka shumë bashkëpunëtor që po du shkurt me i përmend shpejt e shpejt. A duke hec, a duke qëndru. Duke hejës, fra. Kemi American Color që kanë ardhë dhe kanë lu ambientin, a kanë shëndruat salonin Kaltër Gjelbërt. Kemi Adria 7 me lampat e shumëta që i kanë dhonë gjyrat të ndryshme. Ambientit tonë, kemi agrokupin me super lullet. Ja, pra, ko e kom një lamp nga Adria 7, kure pash këtë shtyllë, thash, hej, kësaj shtyllë dhe t'i shkonë të kjo dritë shumë. Edhe këto lullet që e kanë kompletu nga agrokupin. Ka shumë bashkëpunëtor, janë të shumët ata që kanë mundësu me u realizu shia e anës,
Faleminderit shikues, faleminderit ndjekësve, sepse ndjekësit janë ata që ishin ideator të këtij projekti. E kemi përveç Albertës që na ka bërë kuzhinën edhe na ka mobilu vendin, kemi Frankën me teknikën më të mirë. Se ja pra këto më falin. Kjo është pasqyra e anës, a rrota me rrota nga Gjani Gallery. Këtu me thone kemi Frankën, është kompani e njoftun e teknikës e gatimit dhe unë kam fatë që është jenë e anës ta gëzoj me këtë teknikë. Por, emisioni enda nuk ka përfundu. Kam vendosur që në shijen e anës të rikthej rubrikën e famshme Shqiptarët në përbot që e kom pas në emisionin Jeta në KTV. Me atë rubrik ka pas intervista dhe rëfime të ndryshme nga Shqiptarët ka do që jetojnë në përbot. Qfar koincidenca? Para 5 viteve pas na pas Ajkune Ahmetaj nga Cyrihu i Zvicrës. Edhe... I thash të lutë na ma bën subscribe, i thash. Faqen e YouTube-it, kështu që të më pyetëm shikues, subscribe Shija Anës në YouTube për me i pa video, sa ma shumë subscribers, ne rritëm e së bashku gjithë dit. Edhe Ajkunja tha, oj anë, tha jo subscribe, tha po gjithë dojoft, tha ti postoj emisionet, ngella one. Tha kur ma ke hap, tha ti derën para 5 viteve, s'ma pa t'hap as kosh, prap ngella. Tha oj anë, kom qenë pjesë e rubrikës Shqiptarët në përbot para 5 viteve. Kur u futa 2017 në YouTube, që ka me po? Për një me Ajkunja. Por a është Ajkunja, ajo e njejta para 5 viteve? Jo, shikues. Ajkunja është rritë shumë, emri saj është bo brand me teknikën që kanë të bëjnë me flokët etjer. Ajo po trajnone, po mirët me parukjere, flektare të ndryshme nga Kosova e anën banë. Kështu që, thasha din qka, me Ajkunën, po e rikëthejmë edhe Ajkunën pas 5 viteve, po e rikëthejmë një Ajkunë e tjetëna, sepse ka ndodhë shumë gjana njëtën e saj gjatë syre 5 viteve, po e rikëthejmë edhe rubrikën Shqiptarët në përbot. Dhe në këto momente shikues, po ju bëj juve thirje, ishte dëshironi të bëj një pjesë e emisionit Shija Anës, në shkruane në Facebook në faqen tonë Shija Anës, dhe mund bëj një pjesë dhe ju a shpjegoj se si është procedura e rubrikës Shqiptarët në përbot, sepse kjo rubrik realizohet me telefon, jo me kamera. Pra, jo format historieve të rrjeteve sociale, për është format televiziv, ku gjirimi duhet me obosja, në kësha gjiru qëta është kamerone, po nuk për e gjiroj. Po du mi thonë, natën e mirë, kaq nga sonte, edhe na e bëni halal nëse na ka ikë diçka, por ishte epizoda e parë, ha, kështu haru diçka. Po du me falenderu, Andër Atelier dhe Andër Atelier herë, për pak eshtë ju haru, vajzat që gjithmonë kujdesen për zbukurimin tim në emisionet e anës. Natën e mirë. Unë jam Ajkune Ahmetaj. Këtu jeni në salonin tim, kuafer Ajkune. Ana, unë jam Ajkune Ahmetaj, mirë se vini të Shqiptarët në përbot, po shihemi prapë mas 5 viteve dhe jam shumë falenderuse për ftesë dhe të uroj gjithat mira e pas që e ke qelë emisionin e ri, ose kime qelë të ashtë i për momentin emisionin e ri, Shpia e Anas. Do gatujmë najsem bashkë, që apë thunë, faleminderit, edhe po të regoj të ashte pak për sukseset e mija, se që ka ndodhë këto 5 vite të one. Suksesit por është që tash nuk i kam vetëm një salon, po i kam 3 salone në Zvicër, edhe i 4-ti është në vazhgem për hapje. E dyta, janë produktet e mija që kom prodhu për flokë, po mos t'i harrojmë edhe ngjyrat që i kom bo, nuancat e flokëve që janë për momentin e vetëm shqiptare që ka shumë me realizu këtë ëndër. Shihemi së shpejti, faleminderit shumë.